أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة برانشم نكت جامي الله ذو الجلال فاندريم كنا منصي تعريم كت مويد بكوة رمضان الله نفاندريم اتلنا منصي كت أجريم كت مويد بكوة رمضان الله نفاندريم اتلنا منصي تكاليم ننمزنات ديدت اكالورة تكت مويد بكوة رمضان Allahun e falënderojmë për të gjitha të mirat që na i ka dhuruar në këtë muaj të bekuar të Ramazanit dhe që na ka ndihmuar për të shijuar ato të mira dhe me to të adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Salavatet dhe selamet i shkojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imamit ton dhe liderit ton që më ndjekin e rrugës së tij. Fitojmë mirësit e dunjas dhe të ahiretit. Në këtë fjalim të kësaj natë të parë, prej 10 natëve të fundit të këtij muaji të madh, duhet të them disa porosi. Porosia e parë që detyrimisht duhet ndalemi në të është kuptimi i asaj që Allahu Dhul Gjelal në Kur'an në lidhje me Ramazanin tha e jamen ma'dudat, dit të numruara, dhe janë asot me fillimin e 10 të fundit. Për kuptojmë edhe praktikisht ka do të thot dit numrume, po shkojnë shpejt, po hargjohen, po përfundojnë. Andaj do shta dikush për neve me fillimin e Ramazanit u mërzit ke se do tjetë fështir, nëzeft edhe gjatë. Sot zemët e besimtarve fillin me u mërzit, se që ki agjërim me këtë dit të gjatë edhe të nëzet, vetë se ka fillu me imledh plaçkat e veta dhe dal nga dal për bot gati me shku. Andaj, besimtari i devotshëm me çfarë gëzimi e ka prit Ramazanin, tash veç fillon mërzia me dominu në zemrën e ti. Për ata që ishin të luhatshëm, u themi mbeti kush mbeti burr dhe u korit kush u korit. Ditë numrume, letë jetë nëzet edhe 50, e kështë asot në ato programet për temperaturat e qyteteve, e kishat e na 35-6, e kishat Medine koti iftarit 40, e kishat Kuvajt 45 koti iftarit. E thësha subhanallah, asiven mare poplit ton me thonë shumë nxet gjatë ditës 50 grad. Edhe ata punojnë si punojmë na, edhe ata angazhohen si angazhohemi na. Po jo me ata, me krasuna, me babalart edhe gjyshrit ton, për sëri dhe më thonë, nuk në mbetet hapsir më uqajt, se edhe ata e kanë përjetu njëherë, dyherë, bilja dhe treherë Ramazanin verës. Por ditë e numru me shkojnë, e mbetet kush mbetet i turpnum para Allahu Dhul Gjelal. Porosia e dytë, me fillimin e këti dheqit të madhë, e dini si është kjo punë tash, në ka qëllu ki Ramazan si para shumë viteve në 80-të ku ka qenë olimpiada verës. Të gjithë na, ose ata që e përcjellin sportin, e dinë se ka kualifikime dhe diskualifikime. Dhe do të fillon njerë hynë garat e para, dytat, edhe diskualifikohet kush diskualifikohet dhe kualifikohet kush kualifikohet për në finale. Dhe që i pa dhe i dyti ishte ajo faze e diskualifikimit edhe kualifikimit. E kjo dhe që i fundit është finishi dhe finalja.
Andaj, nëse kerujt pak energji nga dheqi i parë edhe i dyti, tash e ki mundësin me tregu këtë energjin tonë, se tash është finalja, dhe tash është finishi, kush fiton, fiton, kush humb, humb. Dhe për këtë shkak, mëse Allahu na ka ndihmue, që me arrit dhe në finale, ja tash mi për vjel krat, e më bugati me ndejt dy orë për Allahu në gjelal, për me fitu e pastaj letësin, kur kina me nejt 50,000 vjetë në kam për Allahu në gjelal. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, kur hynë të dheqi i fundit, e shtërngon të rypin, kuptimin që këtë fund tjera e lente, bëhej gati për ibadet gjatë edhe të madhë. E zgjën të familjen, jo veç vetë, edhe grun, edhe fmit, tash është dheqi i fundit, këtë du të në kam me konë, edhe natën, ashtu si kurse ditën. Pse, ja tash ja kur, ja tash e fitejmë, ja tash e humbim. Andaj e zgjën të edhe familjen e vetë. Dhe kalën të natën në ibadet. Dhe kalën të ditën në itikaf. Kështu ishte praksa e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për të kaluar këto ditë e fundit Ramazanit. Ja bën të një hoqë. Allahu dhu gjelal muslimanve në Ramazan ja dha tre stacione të falës e gjunaheve. Stacioni i parë është agjërimi Ramazanit. Dhe elhamdullat na gjithë e kemi bo. Dhe ai që ka bo 20 dit i ban edhe dhe tjera nuk ka problem. Është kurdis mo në ibadet. Është kurdis në punë të hejrit. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi wasallam që ka tha? Men sama Ramazane imanen wahtisaben, gufira lehu ma të kaddeme min dhembi. Kush agjëron Ramazanin duke besuar në Allahun dhe se është obligim për Allahut dhe duke shpesuar në shpërblimin për Allahut, i falen gjunaha që i ka bo më harët. Inshallah Allahu dhu gjelal me agjërimin e ditëve të kaluara e kemi arrit që të na falen gjunahat e kaluara. Pastaj që ka tha, ne tregoj edhe një stacion të dytë ku neve na falen gjunahat dhe dikush shpi neve e ka bo dikujt i ka ik, ajo është namazi i teravis me falë me imamin, me falë me imamin që nga fillimi dhe në fund. Për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, men kamë Ramadana imanen wahtisaben, gufira lehu ma të kaddemi min dhembi. Kush e kalon natën e Ramazanit në namaz duke besu se kjo është për Allahut dhe duke shpresu shpërblimin të Allahu, i falen gjunahat e kaluara. E këtu dikush është mirë, dikush ka qalu, dikush si ka ik asni të ravi, e dikush e ka bo të ravin si gjafi i Zvicrës, këtë bira bira. Një dit po, një dit jo, dy reqate po, katër jo. Kuj ka ardhë let, është falë, kuj ka ardhë rand, e kalon. Po o stacion i faljes e gjunahave, lumjaj që i ka ndejt hazër, prej në fillim deri në fund, edhe ka fitue shpërblimin a Allah dhe falën e gjunahave. E kujt i ka ik stacioni i parë apo i dytë, Allahu dhu gjelal me rahmetin e vetë ja ka dhonë edhe një stacion. Ajo është stacioni i 10 ditëve të fundit, 10 netëve të fundit Ramazanit, ku besimtari fillon me e kërkue natën e madhe, natën më të madhe në ymrin e njerëzit, natën që vlen sa 1,000 muaj, natën që vlen sa 83 vjet e 3 muaj e 15 ditë. Do thot, me cënte, fillojmë na me kërku natën e kadrit. Andaj, për këtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, men kama lejletul kadri, imanen wahtisaben, gufira lehu ma të kaddime min dhembi. Kush e kalon natën e kadrit në namaz, duke besuar se kjo është për Allahu dhul gjelal, dhe duke shpresuar shpëblimin për Allahu dhul gjelal, i falen gjunahat e kaluara. Andaj, rahmeti Allahu dhul gjelal dhe urtësia e ti është që ne si musliman me engjall dheqin e fundit për me kërku natën e kadrit edhe me ishtu ibadetet. Se dikush ka mundësi me thonë po hoqë,
27-9 e kadrit. Pse na prej sot me nis me elip. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon iltemisuha fi ashr al-awakhir min ramadan. Kërkojeni në 10-ën e fundit të Ramazanit, në natën tek të saja. Andaj kërkoje pitash. Pse kjo? O vëlla, kur Allahu dhul jalal don me ta dhon një dhuratë të madhe si kjo. Është dhuratë e madhe për të cilën kena me fol në derset e arshme insha Allahu taala. Të bën gati me pranua dhuratë. Ti paramena për shembull një njeri i thjesht, i panjohur, pa dituri, pa zanat, pa përvojë, pa famë, pa emën. Me a dhon një medal, një shpërblim shumë të madhë, njerëzit se kuptojnë, dhëtë pika ardhë ki njeri me a dhon këtë shpërblim ka që të madhë. Kush e nxjerri këtë njerë? Se di se njefë kur kush? Asë një kvalitet nuk ka asë një vlerë. Ama ti me marë një shkenstar edhe me a dhon shmimi Nobel, këjtojnë po e meriton filoni. Me e marë, dhe dhëtë një zanagji të mirë, njohër këtë botën, me a dhon një dhurat të madhe, e kuptojnë po ja vlenë. Me marë një piktor që bën piktura fascinante, me a dhon një dhurat të madhe e kuptojnë. Me marë një sportist të njohur për aftësit dhe kvalitetet e tija dhe me a dhon medaljen më të madhe të botës për sport, e kuptojnë. Edhe kështu me kërkimin me ibadet të natës e kadrit në 10-ën e fundit, na përgatitemi dal nga dal me e pranu qatë dhurat madhe për Allahu dhul jalal. Me shumë sejde, me shumë ibadet, ti më podallosh për tjerëve. Ata tjerët metën klasa e parë, ti hype pak më naltë, u bone tash klasa e dytë, e ti pejteje ka mundësi dikush me konë edhe klasa e tretë. Kjo është puna e kërkimit të natës e kadet në 10-ën e fundit me namaz. Pse? Se namazi, sejdet, të afrojnë të Allahu dhul jalal, dhe të afrojnë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A nuk ka thonë Allahu dhul jalal në Kur'an, fesgjut, waqtarib, bën sejde dhe afroju Allahu dhul jalal? Pra sejde të afrojnë të Allahu subhanahu wa ta'ala, ashtu si që të regoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur tha, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid fa aktharu fihi min ad-du'a. Njeri ma afër që ka mundësi me qenë me Zotin e vet është kur është në sejdë. Domthon vendi pozita më e mirë e jotja kashi Allahu dhul jalal është ballë jot në tokë, ballë jot në sejdë. Andaj ky namaz i natës të ndihmon që ti me ju afru edhe ma shumë Allahut, që kur të apa dhurat të madhe, me qenë afër, me meritu, dhe kur kush për njerëzimit më smuhabit dhe më smuqudit. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi wasallam në tregoj, se nëse dojmi me qenë afër edhe me ten në gjenet, s'ka ndim tjetër për neve, përvec se me shtu sejshden. Përvec se me shtu sejshden. Edhe i tha ati ashabit, i cili u malëngju në shtëpinë e vetë, e kapi mali i madhë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe filloj me mendu, tha, në vetë vete po folë, tha, na këtu në dunjo, ku na mërë mali për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkojmë ta i në shtëpi, i bim dere, selamu alaikum, alaikum selam, e shofim, e përqafojmë, e qmallëm, e hekim malin që kemi për te. Ama tha, kur t'him gjenet, a i tha shumë naltë, e na ku me ditë të dera shumë poshtë, larkë, kur kina me desht me pa për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, si kina me mujt me shku. O lezer, kjo ka qenë gajle e tynve, kjo ka qenë mërzia e tynve. Sot na qfar gajle kemi? Qfar mërzia kemi na sot? Për çka na kap mali neve sot? Se cili leta në dorën zemër, dhe letje përgjigje vetë vetës të ti, a i ka shku ndërmen dë njëherë, me e mërë mali atë, me po për nga mërin sallallahu aleyhi sallam. E dini pëse s'na mërë mali? Se zemra tona i kam blu gjunahi. Se zemra tona i kam blu pluhi i gjunahave. Ato nuk e shohin dritën e hejrit edhe të mirës. Dhe për këtë shkak, neve sot nuk na kujtohet për nga mërin sallallahu aleyhi sallam. E jo më me na mërë mali për te. A këti ashabit e mori mali para më ndonë dë një po se po po edhe për në ahiret. Mali madhë. Ashtu si kurse shumë kushti për neve
përmallohet për djalin që e ka në gurbet. Përmallohet shumë. Edhe në çdo takim me te kur vjen dhe kur shkon tu kajt e përcjell dhe e pranon. Ama atë ka shku menja dhe njëherë me mendua thu vallë kur do të takohem me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe a do të kaj prej mallit që u takova me te. Dhe kur e mendoj këtë gjën kjo ashab shkoj te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i trokiti në derë dhe i tha ja Rasulullah kam një hall e kam një derd. Edhe na kemi hall edhe derte, po zakonisht për dynjë. Zakonisht i kemi për punë materiale të kësaj bote. Rall na ndodh që kemi në hall për din e iman e xhair të umetit e të muslimanëve. E i tha urna kallzoje hallin tan. E ja tregoj këtë muhabet. E çka i tha? Çfarë recepti i dha? Çfarë zgjidhje i dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha? A'in ala nafsike bi kathrati sujud, ndihmoje veten tonë me shumë sejdë. Ndihmoje veten tonë me shumë sejdë. O vllazër, lezojsha pak më herët një fjalë të urtë. Falni namazin. Dhe falni sa më shumë namaz, se me miliona dhe miliarda njerëz në dvore, në dvorët e veta ku janë, veç një ymit edhe një shpresë e kanë. E dini cila është ajo? Vesh njëherë me dalë në dynjo, dyre qartë e namaz më i falë. E ti, e mu, Allah i na e ka vonë këtë shansë. E na e kemi këtë shansë. A u mërzit e pi namazit? A u lodhe? A tha e shumë bë u bo, sëta. Po sa re qartë e me i ki falë. Sot Allah u ta ka dhonë mundësin më u falë, a i që është në vërë. Miliona dhe miliarda njerëz në vërën e vetë, vesh një ymit edhe një shpresë e në dëshirë e kanë. Dalin për vorit dyre qartë e namaz të i falin. A pret ti t'ish në dhe, edhe nesër t'ish këthena e dal e dyreqate t'i fali, po sot t'a ka dhonë Allah këtë mundësi, pse po mërzitesh, pse po lovesh. Andaj, njeriu me namaz i afrohet Allahu Dhul Gjelal dhe i afrohet për nga meri sallallahu aleyhi usem, dhe për këtë qka kjo finish, që fillon me sante, në bënë përgaditun me mrinë finale, insha Allahu Teala, e lusim Allahu Dhul Gjelal, në dietë të bishme dhe vepra të mira, në e sinqeritet në fjalë dhe vepra, adhurimet tona të na i pranon dhe me to të gëzohemi ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa taala, wallahu taala alam wa sallallahu ala muhammedin wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من الطيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله.